Galeria ODA, me këtë ekspozitë që hapet sot, fillon sezonin e ri për vitin 2022. Ekspozita ODA ka 3 vjet që është e hapur, edhe i jashtë çdo pritshmërie se na jetum kohë pandemie, kohë kur gjithçka ishte bllokuar, kishte trishtim, kishte izolim, këtu janë hap disa ekspozita për çudi, edhe un kam besuar më fort se kur se arti është ai që i ngrohë shpirtrat e njerëzve, njerëzit kanë nevojë për art. Pra ndaj qëllimi jem është që këtë ODA marë so ma shumë artista, so ma shumë e gëmzhitje ardarsish, so ma shumë promovime libra, so ma shumë recitime, fotografi, piktura, skulptura, kanë vështrimi i galerisë ODA shumë i gjanë, edhe unë kam pas dëshirë qysh në fillim që me kanë i tilë, pra kjo galeri me pranu artistat nga marë bota, të ardhë ata në galeri, ata vinë Shkodër, ata njifen me Shkodrën. Nga ana tjetër, ardhësit Shkodran kanë mundësin me u njoft me punën, me krijimtarinë e këtyn artistave. Edhe kja është shumë e rëndësishme. Për shembull, vajza, artistja që është sante, është për herë të parë që e shef Shkodrën. Do më thonë aja është befasu sot me bukurinë e Shkodrës. Masaj vinë edhe plot mishë e dashamirë nga Kosova e nga vendet tjera. Do më thonë, përveç artit, që kjo është qëllimi kryesor i galerisë ODA, një qëllim tjetër është që nëpërmjet galerisë të njihet qyteti jonë, qytetit i vinë sa më shumë njerëz, sa më shumë turist, sa më shumë dashamirë të artit, edhe të banë atë njoftën. Do më thonë, unë kam atë qëllimi që Shkodra të majnë atë emnin e mirë që ka, mos ta lajmë më bjerë, kjo është shumë e rëndësishme me nëjon, edhe si kur se cili prej nesh, të bajmë nga pak. Do më thonë, unë kam ba diçka me këtë galerinë që e kam hapë në Shkodër, ju po bani diçka që promovoni artin dhe artistat, jepni jehon këtyn aktiviteteve, dikush tjetër ban një diçka tjetër, dhe na në qofë se tanë bashkë punojmë me qëllimin e vetëm që t'i bim Shkodrës një vlerë, që t'i japim një hapsin artistave ku me ekspozu punë të tyne, që t'i bajmë trit ardarsin Shkodrë që të shofin art, të shofin art mirë, të edukohen, të mostrim të bjerin kohen në për kafe, me celular në për dur, pa bakur gjatë bukur. Dhe më thanë, arti është kyqi i menjes hapun, shpirtit pastër, qiltërsis, hares që ka një njëri, unë jam pozitive, e mënoj që arti është duhet me kenë krytë gjithë shkajet. Sa interes kanë treguar Shkodranët për aktivitetet e galerisë ODA në përgjësi që nga krytë një saj? Qysh në fillim, unë e kam pasat e dëshiren që me hapë një galeri artit të këshpia e vjetër e prindve të një shpi që u dojqë, që kishte vetëm e bloz e shkrum e prej ati trishtimit të asaj, unë thash të hapi një galeri ku të vinë art, ku të vinë njerës, ku të ketë shpirë, të ketë hare. Me të thanë të drejten e me kenë krejt e sinqert, galeria i ka kalu pritshmërit e mija. Këtu vinë, ka që shumë njerës. So nga njëherë unë duhet me dalë me ba policin i trafikut atje të rrugica, ka që shumë njerës vinë, ka që shumë. Ku është ODA, ku është ekspozita? O, sa bukur, se këtu ambienti është një shpi e vjetër Shkodrane, unë kam insistu shumë që me kenë autoktone, do më thanë, mos me nëru e qasjen, të hapë në një shpi të vjetër, të kenë kë një ambient mirëfili Shkodran, artistat vinë edhe njëhen shumë masin shpi tyne. Do më thanë, në qoftë se një galeri ka shpirt, artistat njëhen shumë ma mirë, e ardashësit janë shumë
shumë më komod një galeri të tillë, në bërë atje ka gjithmonë pemë, ka muzikë, ka nga një godë venë, ndimin ka dhe një tangarë me zjerëm që lezet. Dëmë thanë, këtu janë disa detaje që ardashësit edhe artistat e linë vedin mirë, komunikojnë, ka pytje, përgjigje, insistojnë mënyrën pse ka ardhë kjo vej për kështu, qka e kanë zitë artistin, tanë këto interesime banë që ODA e kryjnë këtë ekspozit edhe njerëzit me pytë kur është ekspozita tjetër, qa do të kena mas kësaj, e unë njëhem e knaqën që kam ba diçka për artin e kam ba diçka për qytetin të mdashton. Qëpar do të ofroj galeria ODA për kalendarin e vitit 2022? Me të thanë mënyrën se si punon galeria, do më thanë, unë baj hapë mas hapit. Asë njëherë nuk mundem qysh në fillim të vitit me mujtë me e parashiku se si do tjetë ardhëmëria aktiviteteve. Do më thanë, qysh në dhjetor, unë kam fillu me punu për janarin. Kjo ekspozite hapë sezonin e punëve të galerisë për vitin 2022, nërkohë në shkurt do të ketë një ekspozit me karikatura, e që do të jetë një gjë shumë interesante se shkodra e Tef Palushit ka kënë qendra e karikaturës, mandaj më duket sikur u shu kjo gjë dhe unë jam shumë e emocionume dhe shumë e kurioze se si do të pritet ajo ekspozit. Mandaj në mars do të ketë prap një artist tjetër që vjen po nga Kosova, noshta këtu është vendi për me theksu se Kosova dhe Macedonia janë dy vendet që po ka ma shumë prurje artistash. Noshta vetë Shkodra me historinë e saj, me Marubin, e me Hidromenën, e me shumë shkrimtar e artista tjerë, banat që ka të magnetizmin që me i thith artistat edhe ato me pas anër për mardhë me hap një ekspozit në Shkodër e në Odë.